A'udhu billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Falendrojm krijuesin, të lartin Allah te bereku te ala. Paqja qoftë mbi resulin ton Muhammed alayhi salatu wassalam. Kemi kaluar pranë ajetin 8 me radhë të surës Hadid dhe do flasim disa fjalë dhe do shtjellojm disa gjëra së bashku, disa mesazhe të bukura, të këndshme nga ky ajet, pra nga ajeti 8 i surës Hadid, ku Allah i Madhreshëm tha: "Wa ma lakum la tu'minu billahi war rasulu yad'ukum li tu'minu bi rabbikum wa qad akhadha mithaqakum in kuntum mu'minin." Shkeni ju që nuk i besoni pra Allahut, kur i dërguar i tij ju thret ti besoni Zotit tuaj nëse jeni besimtar o sot o kur. Pra, وَمَا لَكُمْ لَا تُؤْمِنُوا بِاللَّهِ. Po shka keni mërë që s'besoni Zotin? Pra pse nuk kim ledhni një hermet edhe mu këthyje në besim të Zotin? E me thonë, o Zot, falemderojnë për mendin që ne ke dhonë, për sytë, për kontë, për durët, për gjithë dhe të mirë, gjithë dhe një metë që ne ke dhonë, një Allah, të falemderojnë. Pra qëfar keni, pse nuk besoni? Qka ju pengonë? Çfarë barriere keni që të bëhemi krejt bashkë, ta hiqim çat barrierë edhe t'ju mundsojmë me pa drejtën e imanit, besimit. Pra mundal pak e më mendu siç edhe Zoti shpesh herë na jetë kuranore na i tregon këto pjesa ose këto detaje ose këto fraza të shkurta shpesh herë, por që e kanë mesazhin shumë të fuqishëm, e fele te aqilun. Pse s'mendoni pak në rrëdhë qështjes se imanit, qështjes se besimit, që e mban, pra iman që e mban besimit, ne e majt, si thonë shenë pleshtë për por, a ke majt Ramazanin, aman Ramazan, por namazin, thëta e man, nëse ti se man namazin, namazin së të man, ty, po ti dush me majt namazin, pra dhe imani është, e majte, të man ty, se majte së man, pra ndaj, aje që e mban, du të mbash besimin, ha? Pra, ata të cilët than se mi'na, ja Allah, pra, than dëgjuam, wa ata'na, dhe u bendëm, ja Allah. Pra, ja ju ledhina amenu, o ju të cilët keni besuar. Pra, bëhunit qëndrushëm, sta'inu bi sabri wa salat, bëhunit qëndrushëm me durim, me durim dhe namaz, duke qenë të qëndrushëm në durim, në namaz, në veprimtarinë e juaj të përditshme, pra, bëheni të qëndrushëm dhe pa dyshim Zoti u shpërblen. Pra e ku ka pra siç e tham shpërblim më të mirë se shpërblimi i Allahut te bareke ve teala me yushrikun. Pra kjo pyetje shumë e madhe që ju bë dhe mushrikëve nat kohën nat zamanin e resulit tonë dashur Muhammed alayhi salatu wasalam, po kjo pyetje ju bë dhe vazhdon të ju bëhet njerëzve që janë mos besues. Në pyetje direkte pra që ju bëhet, çka keni që nuk besoni Allahin? Çka ju mungon? Pse s'jeni mirënjohësja ndaj asaj që Zoti ju ka dhënë? Ju ka pajis me shumë mirësi, me begati të mëdha. Dhe pra kur i dërguar i tij ju thret ti besoni Zotit tuaj, nëse jeni besimtar. Pra Allahu wasoli argumentet, wasoli të dërguarit mesin e tyre, me argumentet të qarta, pra, duke ju thënë, wa ma allamnahu shirra wa ma yanbaghilahu in huwa illa dhikrun wa quranun mubin. Tha, ky Kur'an nuk është poezi ose prozë ose në fjalë boshe, po thashtë Kur'an është fjale Allahit, fjale kjartë, fjale qartë, fjale kuptushme. Ma të kuptushme si fjallë nuk ka. Prandaj edhe mrekullia kësaj fjallë, a keni po shumë shpejt njeri ju mundet më bëllë hafëz i Kuranit, sepse është aq e kapshme si fjallë, sa shumë edhe në mosht të thyrë në pleqëri kanë arrit me mësu Kuranit. Pra kënë është mrekulli në vete. Po edhe me studiu edhe me praktiku e me zbatu këtë Kuran, është shumë e kjartë, është shumë e thjeshtë.
që përkon edhe me logjikën e shnosh njerëzore. Prandaj, këto argumente që Allahu I solin mesin tonë, si qilin pa shtylla, si kodrat që nuk I qanë era me I vërtit herë kënaj, herë anaj, por gjitha këto gjëra që ne I shohim rreth nesh që janë me precizitet të jashtëzakonshëm, do të me nashti me menu, me besu në Allahun, edhe këta njerëz që janë mos besus, këta mas shumë ti do të mënojnë me menu edhe me analizu, se shpesh herë din t'jen edhe analistat fort. Por nuk nalën një herë me e po se ku që ndronë problemit të ata personalisht. Se këshu analistat fort janë, po tash mu nalë pak me studiu pak vetën e tyne, mirë ti qenë kënë një analisti fort e pas ke lezu shumë, pas ke studiu shumë, pas ke shkru shumë, ku ke bëhon është edhe akademiste, akademike, nobeliste, ku di ose çka, po nalë pak e fi edhe me në, nga ke ardhë, ku do shkosh, çfarë do ndodhë me ty. Pra, ke e fluturu shumë lartë, me studimen, me analizën, me filozofina, po ke harrua esencën, këthimin në esencë, në thelbë. Kjo është ma interesant. Dhe, sigurisht, pra, eksistencialistët e kanë studiu këtë fenomen me të madhe, pe eksistencialistëve të shquar që ka qenë Søren Kierkegaard, ose Jean-Paul Sartre, dhe studius të ndryshëm të filozofisë janë mundu me studiu edhe me shpalos çështjen e eksistencializmit dhe ku shumica e filozofëve të njohur pra që kanë qenë filozof të shquar kanë qenë edhe besimtar. E kanë pranuar se ekziston krijuesi dhe ka një krijues që I ka krijuar njerëzit, kafshët, gjallësat, tokën e kështu me radhë. Ata e kanë pranuar pra kokat e mëdha më eminente e kanë pranu se ky krijues ka krijuar këtë kozmos. Dhe janë disa janë kthyer në besim, po disa me mlefin e tyne kanë do thot urrëtia e madhe I ka bën që ata me met vend numra dhe mos me pranu të vërtetën edhe pse realisht e din të vërtetën. Kjo është fatkeqësi e madhe. Kur e pranon se kjo është e vërteta dhe nuk hyn të vërtetën dhe nuk e hap atë derë dhe atë mundësi që Allah të ka dhonë, që me hynë të vërtetën dhe me vazhdu të vërtetën dhe me pranu dhe me zbatu të vërtetën. Dhe sigurisht pra, kjo është momenti për ju. Pra është momenti duhur të thoni që besojmë Allahun, pastaj të qëndroni ati besimi dhe të lulzoni tokën e Zotit, të ndreqoni tokën e Zotit me veprat mira. Dhe kështu do të hyni në rahmetin Allah dhe kjo tokë do të bekuhet, me besim. Prandaj, ky ajet I ju bën pyetje pra mos besuesve që të kthehen besim dhe të shtijë ata me do të thot me menue e me analizu me studiu pse ata nuk besojnë në Allah. Dhe shpesh herë jemi ndalur dhe kemi diskutuar, kemi thënë se edhe mos besuesi beson mos besimin e tij. Pra beson diçka, beson mos besim. Prandaj prap ai po besoj kanë diçka. Për shembull, njerëzit e ndryshëm kanë besu në ideologjitë e tyne, ose në punimet e tyne shkencore, ose ku e di se çka. Po, ty si krijes, kush të krijoj? Vetëm se Allahu te barekuat te ala dhe kthimi yt është tek Allahu. Prandaj, ti jesh besimtar, është mrekulli. Ti jesh besimtar, është mirësi. Ti jesh besimtar, është drejtësi. Ti jesh besimtar është moral. Ti jesh besimtar, njerëzit nuk do kenë frikë nga ti. Ti jesh besimtar, do kalosh shumë mirë me njerëzimin dhe me vetveten tënde. Prandaj fjala besimtar është fjala e madhe. Lutim Allahun e madhreshëm të na falë, të na uzoj, të na drejtoj. Selamu alaikum, paqe dhe mëshirë për ju.